Samet, e kam një pitje, jam përgjigjen e saktë më. Ha? Ço e përshëndim. Kjo është pitje serioze. Po, po serioze, jo avantura. Po. A e kishe mori Elizabetën për gruaje? Për gruaje? Po, më ia bën një 10 fëmijë. Në kalcu drejtën tash jam, në kalcu drejtën. Drejtën thash. Drejtën me ditë. Drejtën sinqert, por gjithë sigurt po, jo. Sigurt se unë që bëj serioze. Që ton shamanin në zemrën e tan. Po kry. Thuaj. Me kalu kisha kalu për shkakun një vjet dy. A më sësht, a më martu ju. Me njoft. Do të thonë vetëm për avanturë. Ha? Avanturës. Jo, jo. Shkalu kisha ndje e pëdje. Ashtu, a? Pëdje. A... Kresoria avanturës. Do për avanturë, një vjetë, ty e dhe shtonë. Drejtë, në fulla, se në mas porin me ato se du. Për gruja? Jo, se së është tip që në pëlqen. E pëse është tip me të pëlqi për një vjetë, ty? Ha? Jo, po mi, a? Pëse është tip me të pëlqi për një vjetë, ty? Unë e kisha morë, ama e kisha rrej për natë. Po, unë shtip se që shtu, më kryen për shtipi. O, Samet, unë e kisha morë, ama e kisha rrej për natë. Qa, Samet? Qa për shtipi? Më për shtipi që je për një vjetë dyshëm. Jo, qire. Unë e për foli. Qa fëndim jo në kry që bëti për shemë? U të bëja pja për rostë me nëjë. Shht, shuj be ti! Shuj. Ku pëse të bëtë që bëtë me mendu që unë jam për një vjetë dy, se kjo një vjetë dy është fëndim. Jo, jo, fëndim. A të ka blëndë një shkasën t'ju se t'kam provoku? Unë e kisha... A, u bon pyetja, unë thash... Kështë kërë më si e dhe më anë. Ndo shta së është gati të martohet. Po unë nuk i kam shumë përgjë për Samedi, më thjeshe edhe po. Pak të në moshëm 14 vjeqore me ne më martu. Nuk është gati, thot, për martes. Nuk i gati, atë të po, jo se jam mu për një vjetë. Për qëtate se s'flani. Unë nuk jam gati për më martu. Si, si, po. Të moshëm kështë 14 vjeqore. Po të martu është ti Samedi? 20. Që moshë do martu është? 20, 20. 20, Për qëtarë. Ska përqim për Samedi. Qëre e një t'i kumpia, se pak. Pse të... Përqim për që ka përqim? Zemel të ke vendos? Ja? Pse të ke vendos? Po edhe do qëre që pak. Qëtare një vetë. Qa do që të? Po, pasë në rejtë. A pritojsh? Man pik, kështu. Bëdo në moshën 4 veqare. Qëtarë si je... Nashta, më në spotam. Nashta, në moshën 14 vjeqare isha martu, nëse isha në lirë. Shire, Samet. Elizabeta isha martu. Elizabeta ka në lirë. Ja, Samet, më zdi shdash ati. Qa thot, qa thot? Ti thove për një vjetë, dyta, në 14 vjetë isha martu, në qëfëse Elizabeta isha në lirë. Kur ti bajnë 14 vjetë, nashta dhe isha... A, lirë! Kur të dush ti, së është Liza e lirë, përste. E, po. A, te jo jam edhe... Qunim, Liza e vjetë që të Nuk i ditit nështë. Unë isha martu me Elizabetën, a mu i kisha dhënë shumë këshilla. Pa, pa, një tjerë. Ta një më jam e voglë se ju, nuk ka, nuk ka fejmën e keqe, gutët ka pa. A, mu mundët me ra në... Shumët që kemi e mundët mu qëtësua, për di. Se e di kushe qëtësua në fejmënën. Vesh dash një një e sinqertë. Jo, vazhën, që dash një më falsë. Jo, falsë. O, në në shpak, në mëse Ndë që më poshë,